Pret vetë damarët, vdes brenda dhomës së hotelit një burr në Tiranë. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur ditën e sotme në Tiranë. Mësohet se në dhomën e një hoteli është gjetur i pajet një 67 vjeçar me inicialet RZ, i lindur në Skrapar. Paraprakisht dyshohet se ky shtetas ka ndëruar jetë për shkak se ka prerë damarët në gjendje depresive. Njoftimi i policisë, më datë 30/12/2021, është gjetur i pajet në ambientet e dhomës së një hoteli në rrugën Mihal Duri, shtetasi RZ, 67 vjeç, lindur në Skrapar. Paraprakisht dyshohet se ky shtetas ka ndëruar jetë për shkak se ka prerë damarët në gjendje depresive. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë për veprime të mëtejshme hetimore. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.